Zonja dhe zotërin, përshëndetje, do të jemi së bashku në këtë hapësirë informative. Sot kam të ftuar në studio profesor Mihail Garevski nga Maqedonia e Veriut, është doktor i shkencave në Universitetin e Bristolit në Angli për sismikën dhe për tërmetet. Faleminderit profesor që pranuat ftesën. Good evening. Thank you for inviting me. Faleminderit. Do të kaloj tek zoti inxhinier doktor Agim Serjana, i cili është njëkohësisht zëvendës dekan i Fakultetit të Inxhinierisë, është diplomuar në Fakultetin e Inxhinierisë së ndërtimit tek Universiteti Politeknik i Tiranës nga viti 1991. Zoti Serjana, faleminderit që pranuat ftesën. Faleminderit. Shkojmë pas tek inxhinier master shkencor Sokol Kikino, i diplomuar në inxhinieri ndërtimi për ndërtimet civile dhe industriale, master në planifikimin e infrastrukturës në Universitetin Teknik të Stuttgartit. Zoti Kikino, faleminderit që pranuat ftesën. Së pari një pyetje për tre panelistët tanë, si është situata në terren. Profesor, filloj me ju. First of all, I have a question for all of you. How do you think is the situation in the area, in the terrain? Okay, I would like first to say I have got, unfortunately, a lot of experience with catastrophic earthquakes. Even I remember very well 1963 earthquake which was happening in Skopje with magnitude 6.1, and this earthquake which unfortunately happened to Durrës now is even much stronger than Skopje catastrophic earthquake with magnitude 6.4, which means that almost around 5 times is much bigger earthquake. But fortunately, it looks that I was expected, to be honest, although I saw a little bit on the field today, I went in one small part of Durrës. Profesor, ju lutem, duhet të ndërpres sepse duhet bëhet dhe përkthimi në kohë reale, ndërkohë japim kohë dhe mundësi dhe përkthyesit për të bërë përkthimin. So just wait for the translation, please. Yeah. So he's translating. Okay. Okay. Me to continue? It's okay. Okay. So I am somehow happy because there is a good impression about the structural engineers in Albania. Because new buildings, most of them are in a very well and good condition. Because, as I mentioned, the earthquake with such a big magnitude, një tërmet me magnitudë kaq të madhe nuk pritej dhe dëmet dhe viktimat mund kishin qenë edhe më të mëdha. Duhet kaloj tek zoti Serjana. Zoti Serjana, ju keni qenë pjesë e ekipit për të parë situatën në terren. Gjykimin tuaj subjektiv, si paraqitet ajo? Po, është e vërtet. Do të thotë që nga dita e parë që katastrofa ndodhi, ne jemi shpërndarë nëpër grupe të ndryshme dhe unë aktualisht kam qenë që nga ajo ditë në grupin e punës që kam punuar në zonën e Durrësit dhe konkretisht në zonën e stadiumit dhe të Kënetës, ku fatkeqësisht është edhe zona me një numër më të madh të mëtimesh. Edhe nëse do të komentoj diçka edhe për shtypjen që tha profesori në krahasim të dy tërmeteve, ajo është e vërtet, i kemi të njohura dhe dëmtimet shumë më të mëdha që pësoi Shkupi në atë tërmet, megjithëse kishte magnitudë më të vogël, është e vërtet siç tha profesori. Por një ndryshim për sa i përket madhësisë të dëmeve ka të bëjë edhe cilësia e ndërtimeve. Do të thotë në ato vite cilësia e materialeve të ndërtimit dhe teknologjia të ndërtuarit ka qenë më e ulët, kështu që edhe kjo ka pas ndikuar që në rastin e tërmetit të Shkupit të kishte shumë më shumë dëme se sa patëm ne në rastin e tërmetit tonë. Për ju, zoti Kikino? Spari, unë duhet të shfrytëzoj këtë rast për të ngushëlluar gjithë familjarët e viktimave të këtij tërmeti katastrofik. Dua gjithashtu të falenderoj veçanërisht të gjitha ata ekspertë huaj dhe shqiptarë që me të gjitha forcat u angazhuan dhe po angazhohen në vazhdimsi
në lidhje me zgjidhjen e problematikave të ndryshme dhe padyshim një falënderim i veçantë shkon edhe juve media, cilët po qëndronin ditë e natë duke transmetuar gjithë publikut atë çfarë po ndodh. Padyshim edhe donatorëve, kushdo qofshin, çfarëdo shumë të ofrojnë, jemi mirënjohës në këto momente. Sigurisht shkaqet e fatkeqësisë janë shumëta, unë doja që dy profesorët përkatës të shpjegonin, por veçanërisht doja një falënderim veçantë t'i jepja profesorit nga Maqedonia, i cili ka një eksperiencë brillante në shumë vende të botës, dhe pikërisht doja që së bashku me të ndanim eksperiencat e tij për të dhënë një mesazh sado paqëtues në këtë moment ku e pa me sytë tanë nga afër me profesorin ku ishim dhe në Durrës, ku njerëzit na vinin dhe na kapnin nga mënga për të shkuar për të hyrë në shtëpitë e tyre dhe për të bërë verifikimet. Kjo ishte ajo çfarë doja të thoya për këtë moment. Zoti Karevski, duket se në vend ka realisht një panik. Është ky një panik i justifikuar dhe është momenti për të ulur pikërisht të dozën e panikut tek qytetarët, por jo vetëm dhe tek organet ligjzbatuese shqiptare. Yes. Let's do hope, and Të shpresojmë I'm almost sure that this earthquake që ky tërmet me magnitudë 6.4 is a main shock because pati tronditjen kryesore, pra ky është tronditja kryesore. There are typical patterns to say even that earthquake with tërmete me magnitudë 5.6 ka ndodhur në shtator dhe tani ka pasur shumë lëkundje pas lëkundje dhe kjo tregon se ky tërmet ka qenë tërmeti kryesor, pra tronditja kryesor, dhe shpresoj që ky është tërmeti më i madh. Ndoshta do të kemi edhe ndonjë lëkundje të tjera, ndoshta edhe 200 lëkundje të tjera, po më të vogla, pra me magnitudë 3 ose 4. Doesn't mean that after each day that the intensity, I mean, in the sense of magnitude will pra sa i përket magnitudës, shpresojmë që ajo do të zakonisht ato ulen. Pra mund të ketë tërmete me magnitudë 4 ose 4.5, por jam i sigurt se nuk ka vend për panik, sepse pas disa muajsh terreni do të jetë qetësuar dhe do kemi vetëm pas lëkundje të vogla dhe sigurisht toka do të jetë qetësuar. Ndoshta do ishte me vend t'i bëni një pyetje pak më të zgjeruar profesorit, më fal se po ju zëvendësoj. Faleminderit. Profesor, ku bazoheni konkretisht për të arritur këtë konkluzion, pasi siç e pam dhe me sytë tanë dhe ne në Shqipëri kemi parë edhe ditët më përpara, ku bazoheni për të arritur në këtë konkluzion? A ka eksperiencat ngjashme në rajon sidomos dhe me gjërë që vërtetojnë pikërisht këtë definicion tuaj? Yeah, I agree that practically jam dakord, praktikisht është e vështirë të parashikohet se çfarë do të ndodhë në të ardhmen, sepse askush në botë nuk mund ta parashikojë tërmetin. Praktikisht ishte një situatë mbas tërmeteve në lakuj atë Italisë. Pra, tërmeti kryesor erdhi mbas një tërmeti tjetër. Por zakonisht në këtë rajon, siç ishte në 73-shin në Shkup, kur patëm një tërmet me magnitudë 6.1, pra kishim pak a shumë të njëjtat pas lëkundje dhe mbas një viti terreni dhe toka në Shkup u qetësua plotësisht. E njëjta situatë ndodhi në 79-ën në malin e Zi, në tërmetin e malit Zi, ishte më i madh se ky me magnitudë 7.4 dhe ishte tipike me disa pas lëkundje, po mbas kësaj terreni sërish u qetësua. Pra, këto janë zakonisht tronditjet kryesore në vendet
e rajonit dhe besoj se do të jetë në Shqipëri. Duhet të pyes zotin Serianaj, çfarë është e justifikueshme në këtë panik dhe çfarë jo, se duket patur parasysh dhe faktin që jo vetëm pallate që janë shkatruar, por janë edhe nga ato të tjerat që s'kan pasur as gërvishtjen më të vogël, as çarjen më të vogël. Po. Në fakt edhe e ndjekur ditë mbas dite, situata e panikut ka filluar të ndryshojë. Por ka qenë shumë ligjërueshme që të ekzistonte. Do të thotë ndjeshmëria e tërmetit të tillë me këtë magnitudë dhe me këto intensitete, sidomos në ato vatra të Kënetës apo edhe në vendet të tjera rreth Durrësit, ka qenë sigurisht ndjeshmëria shumë e lartë për të friksuar kushdo. Edhe meqense edhe në vazhdimsi lëkundjet vazhdojnë, paniku është normal të ekzistojë. Pastaj e lidhur edhe me fuqinë që duhet të kemi për të aktivizuar dhe arsyetimet kundrejt panikut që na kap, në fakt pak nga pak jo duhet fillojmë ta vëmë në lëvizje, sepse siç e kam thënë edhe dikur para 2 ditëve, 80%, rreth 80% e ndërtesave dhe e ambienteve për banim në qytetin dhe rrethinat e Durrësit janë në gjendje shumë të mirë për t'u përdorur. Që do të thotë me fjalë të tjera, edhe pa patur nevojën e asnjë riparimi ato mund të përdoren. Por për krah panikut, qytetarët akoma nuk po arrijnë që të jenë të qetë për t'i përdorur ato. Nëse do të bëja një koment pastaj edhe sepse ndoshta edhe duhet pak më tepër për të kuptuar ajo që thash unë, sepse mund të thonë kur më dëgjojnë tani, po mirë more, dakord, po ne po trembemi akoma, se akoma po ka lëkundje. Edhe këto lëkundje shkencërisht që kanë mësuar edhe njerëzit tani ta njohin si pas lëkundje, shoqërojnë çdo tërmet. Por nëse tërmetet janë me magnitudë të ulët, shoqërohen me pak pas tërmete, edhe në numër, edhe në madhësi. Kurse një tërmet i madh me një magnitudë kaq të lartë, sa që ishte tërmeti i Durrësit, që pati magnitudën 6.4, ai është i pritshëm që të shoqërohet me tërmete pas tij, edhe me madhësira relativisht jo të vogla, po sidomos me sasi numerike dhe me shtrirje në kohë të madhe. Për këtë gjë ne nuk e kemi pas ndier se s'kemi pas raste që t'i ndjejmë më përpara. Por besa duket duhet të fillojmë të mësojmë tani që të tilla lëkundje do t'i ndjejmë. Të jetojmë si në Japoni, po më thoni. Po pak nga pak, të paktën derisa në këtë ngjarje do të harojmë, se ne ngjarje sa në Japoni nuk do të kemi, as në madhësi dhe as në frekuencë që i themi të ndodhjeve. Por duhet t'i quajmë normale, sepse, edhe për të kuptuar pse ndodhin këto, ose pse natyra i ka të nevojshme t'i ketë dhe këto. E kemi mësuar, e ka mësuar tani publiku që tërmeti zhvillohet kryesisht prej lëvizjeve të pllakave tektonike, të cilat kanë pas grumbulluar pak nga pak energji dhe kërkojnë ta çlirojnë energjinë dhe pastaj kur e çlirojnë aq fort, ndodh tërmeti kryesor. Por janë pllaka të mëdha që lëvizin, edhe tani duan të zënë ripozicion, sepse ato nuk mundet natyra me një të goditur edhe shkuar nga gjendja ku ishin edhe gjetën qetësinë në një gjendje të re. Ato tani pak nga pak po fillojnë të stabilizojnë veten edhe gjatë kohës që duan të stabilizojnë veten, fillojnë të kenë edhe këto lëkundjet e quajtura post-shok. E qartë, unë duhet të kaloj tek zoti Kikino për të kaluar më pas tek profesori. Është folur shumë pak ose as pak këtë ditë për digat. Jam shumë kurioz të di dhe në lidhje me këtë lloj situate. Është shumë folur shumë pak. Ajo që doja të thoja unë është në fund të ditës duhet kemi parasysh që njerëzit jetojnë në shtëpi, po njerëzit e punojnë në vende të ndryshme. Dhe këtu kanë parasysh ose udhtojnë, kanë parasysh jo vetëm digat, kanë parasysh rrugët, infrastrukturat, veprat e objektet publike, portet etj.
Unë do të nisja, në fakt, me thënë kjo, do të nisja me një verifikim vullnetar që unë bëra, bashkë me një specialist tuaj për portin e Durrësit, pasi kam punuar disa vite atje, kemi ndërtuar goxha objekte kalata atje dhe me thënë drejtën, u kënaqem shumë kur pam që pothuajse absolutisht gjë nuk kishte lëvizur. Dhe keni parasysh që aty punojnë vinçer, marinar dhe shumë njerëz, gati 2000 veta në ditë. Thënë kjo, do të thoje që duhen kontrolluar urat, sigurisht, sepse në një urë që kaloja afër urës Dajlanit pas çari aty, që mu dukën paksa strukturale, por nuk është se verifikohet me një të parë. Në lidhje me digat, unë do të thoje që nuk jam i sigurt, por kam përshtypjen që digat tona nuk kanë pajisje antisizmike, për cilat unë do lejoj profesorin, pasi është më i specializuar, të cilat do të na jepin një siguri shumë të madhe, pasi thash, vërtet jetojmë në shtëpi, po punojmë diku tjetër dhe nuk e dim se kur mund na kapi hera tjetër. Profesor, do doja Profesor, e njëjta pyetje edhe për ju, po flasim pikërisht për sigurinë e digave. Në Shqipëri nuk është folur shumë për këtë lloj teme, së paku pas tërmetit. Okay, from my experience, nga eksperienca ime, nuk ka shumë raste kur ka pasur dëmtime të plota ose të pjesshme të digave në botë, edhe pas tërmeteve të forta. Although maybe it's not serious to say, but I'm almost sure that your dams are quite okay. Besoj se digat tuaja janë të sigurta. According to the law, maybe you have got to this taller than some instruments. Por besoj do të keni dhe instrumentat. So it would be nice if we can analyze this strong motion. Dhe për të analizuar the acceleration of the crest of the dams. Pra, mirëqenien e këtyre digave. The infrastructure, infrastruktura, with some exception of some bridges, maybe near the hinges, pra mund të ketë, they can be moved a little bit more and maybe some damage has been happening. Pra mund të ketë ndodhur ndonjë dëm i vogël. Although I'm not sure, I don't know if you inspect most probably people who are responsible. E qartë, profesor, do të kalojmë në një tjetër pyetje sepse janë të shumta pyetje që na vinë në redaksi për ju dhe panelin e nderuar. Dua të shkoj tek zoti Seranaj. Zoti Seranaj, dua të pyes. Mbetemi tek paniku sepse është shumë e rëndësishme edhe për qytetarët, por edhe për shikuesit. A është e justifikueshme që njerëzit nuk flenë më në shtëpitë e tyre, por dalin dhe flenë rrugëve në rastin më të mirë apo në makinë? Po e them njerë fort, që në ditën e sotme, po edhe pak edhe dje ndoshta në një qik, sidomos e fjetura në makinë edhe veçanërisht në Tiranë, duhet të eliminohet pa tjetër, sepse është gjunaf që akoma torturohen edhe bashkë edhe me fëmijët, duke fjetur në për Tiranë. Unë i kam parë vetë, sepse kthejmë edhe vonë, po edhe kam qëlluar që t'jem dhe në emisione të tjera dhe vonë dhe kur kthehem rrugëve i shoh në për makina. E kam thënë pavarësisht se edhe nuk është vështirë të besohet një njeri, se unë nuk e them si në formën e një profeti që orakulli. Po, që para 2 ditëve kur fillova ta them që duhet menaxhojmë pra që përballë panikut t'i vëmë arsyetimin. Dhe arsyetimi në radhë të parë vjen nga specialistët, nëse jemi të kualifikuar dhe marrim përgjegjësinë, ta themi një fjali në bazë të kualifikimit, do të thotë që dim pse e themi. Edhe mbasi e kemi thënë edhe e përsërisim dhe nuk e thot vetëm një person, po e thon disa specialista, atëherë Tiranasit duke patur një klauzol të vogël, që në ato objekte që nuk kanë parë plasaritje as në tërmetin e 21 shtatorit dhe në ato objekte që nuk kanë parë plasaritje apo dëmtime në tërmetin e tanishëm, për ato flasim. Se për ato që i kanë parë ngjarje dhe po vjen dhe grupet e inspektimeve dhe po shohin që kanë ngjarje, ata nëse ju është rekomanduar që nuk duhet t'i përdorin në mënyrë të menjëhershme pa u bërë analiza e thelluar apo pa u riparuar, ata nuk duhet ta përdorin. Por të gjithë të tjerët
duhet të jenë në jetën e tyre të qetë duke i përdorur normalisht. Duhet kaloj sërish tek profesor Garevski. Unë do më falesh, se mund të mos e kujtoja dot, sepse u zgjata pak, ndoshta edhe u mora duke komentuar, duke përmenda vetëm Tiranën, edhe me të drejtë tani thonë, po ne në Durrës. Edhe duhet thënë që edhe në Durrës, nëse do ta mundin dot panikun, në shumë objekte që unë kam vizituar dhe nuk ka as plasaritje të vogla, as vizuale, janë shumë, dhe jam munduar t'ju them banorëve që i kam parë rreth atyre objekteve, që të telefonojnë edhe komshinjt, edhe të fillojnë të bëjnë qytetin të jetueshëm atje ku është e mundur ta bëjnë, sepse ka shumë mundësi të bëhet. Është reale. Mund të shtoj diçka? Tashma, ne populli shqiptar betejën e ka me panikun, nuk e ka me tërmetin. Në kuptimin që, siç thanë edhe profesorët, lëkundit do vazhdojnë, kam punën e vetë, ne duhet kthehemi tek punët tona. Kur them do kthehemi tek punët tona, flas për atë 80% që profesor Serana e tha, nuk e kam fjalën për atë 20% i cili shteti duhet të jetë shumë më shumë i involvuar se sa është aktualisht për të përcaktuar rrezik për t'i vënë atë rrethimin e kuq dhe aty ku është ai rrethimi i gjelbër ose i verdhë etj të vendarit. Po unë do të thoja që nisu ke pyetja që ja bëra profesorit doja të jepin çik më besim popullatës në këtë drejtim, sepse rrugës kur po vinim nga Durrësi duke parë godinat e rënuara dhe pastrimet që po bëshin, i thash, o profesor, ku e bazon këtë shprehje, domethënë që t'i japim popullatës realisht siguri, aq sa mundemi, sepse siguri absolute e tham që nuk ka, por probabiliteti për të mos ndodhur më është shumë i madh. Më tha pikë pari, përveç këtyre gjërave teknike, më tha që në Shqipëri deri tani ka ndodhur 33, më korrigjoni profesor, 33 tërmetet me magnitudë maksimumi 6. Yes? Bigger than magnitude 6. Pra me magnitude më shumë se sa 6. Pra, kjo nuk është diçka katastrofale në krahasim, po ta krahasojmë për shembull me një rajon të Kinës ku magnituda shkoi 8.4 ose në Itali që vërtet magnituda ishte më e vogël, po u shkatruan kryesisht shtëpitë e vjetra 100 vjeçare etj. Pra, këto lloj statistikash, sepse në sismik me statistika dhe fakte të tilla punohet, tregojnë që probabiliteti i ndodhjes së kësaj katastrofe Zoti Kikino, dua të ndërpres jo si qëllim vetvete, ne duket shqiptarët japim një tekst të veçantë edhe një respekt shumë të veçantë ekspertizës së huaj, pa dashur që ta thyej pikërisht të lloj klishe, po dua të pyes profesorin. Zoti profesor, unë pyeta zotin Seranaj në lidhje me situatën ku qytetarët shqiptar dalin të flejnë në makinë apo në rrugë. Okej, është diçka e pranueshme apo deri diku arsyeja të kupton dhe të lejon për të kuptuar që situata në Durrës edhe mund të pranohet kjo gjë. Po në Tiranë, në kryeqytet, a mund të bëni një qasje, një koment tuaj shtërues për këtë situatë? Let's say, generally, everywhere in the world, people are very afraid after the earthquake, which is with magnitude bigger than 5.5, let's say. And after, let's say, magnitude 6, magnituda 6, all the earthquakes are very damaging. Të gjithë tërmetet janë shumë të dëmshme. I was in couple of missions all around the world. Në misionet që kam parë në të gjithë botën, Pakistan apo në Turqi në 99, ishte vërtet katastrofal. Më shumë se 18.000-20.000 vetë të vdekur, apo dhe në Itali, kam qenë në Malin e Zi, dhe nga eksperienca e Shkupit, njerëzit nuk kanë dëshirë dhe preferojnë të qëndrojnë në çadra, madje edhe gjatë dimrit, por, si që tha profesori, ndoshta më shumë se 99% të ndërtesave patën një reagim shumë të mirë edhe me një magnitudë 6 e më shumë, duke pranuar që ky është rënditja kryesore. Edhe njerëzit që nuk kanë eksperiencë dëmesh, pra po të shikosh ndërtesat e tyre nuk ka asnjë çarje, pra nuk ka asnjë kërcënim për të hyrë brenda. Ndoshta nuk e di për në Durrës në atë pjesën ku efektet më të mëdha u ndjen, ndoshta mund të qëndrojnë më gjatë jashtë, por në Tiranë nuk ka arsye për të fjetur jashtë,
for the authorities of është për autoritetet e Tiranës dhe për ata të Durrësit dhe për qeverinë për të vendosur se çfarë të rekomandojnë popullit. Duhet të ndërpres sepse kemi një mesazh nga shikuesit. The buildings in Durrës, most of the buildings were behaved in a linear manner. Reaguan në mënyrë lineare, që do të thotë se praktikisht they're as good as janë po aq they didn't experience any earthquake. Sepse asaj sa nuk përjetuan asnjë tërmet, sepse reagimi i këtyre ndërtesave ishte elastik në pjesën më të madhe të ndërtesave. Tërmeti është konsideruar një situatë jo normale, por në këtë situatë jo normale, është normale nëse do të përdorim pikërisht këtë lloj fjale që të ketë pas lëkundje mbi 5 apo mbi 4 të shkallës Richter? If everything which is below 0.4 is normal, it is considered like aftershocks. Pra, mbi 0.4 është një after, pra një pas lëkundje. More than couple of maybe 5 magnitude, even pra me maybe we will magnitude not edhe have this. Magnitude 5 ndoshta nuk do të kemi, por do të kemi shumë lëkundje që do të jenë mes magnitudës 2, edhe sot keni pasur 10 apo 15 tërmeta me magnitudë 1, 2, në të ardhmen do të kemi ndonjë tjetër, po unë shpresoj që nuk do të jenë më të mëdha se këta. Është normale, sepse duket sikur në fakt nuk po i bën publiku një ndarje të vërtet, ose është vërtet ky një tërmet që do të vijojë apo është një tërmet i ri dhe kush është ajo nga pikpamja shkencore që e ndan, nëse është një paslëkundje apo është një pasgoditje apo është një tërmet i ri apo nuk e di, nga pikpamja shkencore dhe e ekspertizës tuaj. Po, ne në fakt e prekëm këtë temë edhe në pyetjet e mbarshme dhe pikërisht analiza shkencore dhe studimi i ngjarjeve të ndodhura në vite në të gjithë botën kanë nxjerrë konkluzione që ne specialistët dim të përdorim dhe të interpretojmë. Edhe e thamë që është grumbullim në një kohë të gjatë, koha e gjatë grumbullon energji të madhe. Dhe sa më larg, po e themi me fjalë tjera tani atë, sa më larg të bjerë një tërmet në kohë, aq më probabilitet ka që të presim edhe tërmete me fuqi të mëdha. Pra, edhe thënë edhe në të kundërt. Tërmetet me fuqi të mëdha ndodhin në kohë shumë më të largëta të përsëritjes së tyre, kurse tërmetet me fuqi të vogël ndodhin dhe më shpesh. Edhe kjo shoqërohet edhe me interpretimin që nëse një tërmet i madh do të ndodh, ai do të shoqërohet me më shumë pas tërmete dhe me madhësi edhe më të mëdha dhe me shtrirje më të mëdha në kohë, sepse është nevoja për të çliruar energjinë e grumbulluar në kohë të gjatë për atë tërmet të madh që u krijua. Kështu që ashtu si dhe profesori e tha, se ka edhe eksperiencë edhe më shumë në të gjithë ngjarjet ku edhe ai ka qenë prezent dhe i ka parë dhe vetë, edhe në Turqi, që ka qenë, në cilin ka qenë një tërmet shumë katastrofik se tërmeti i jon. Edhe atje ka patur shumë ngjarje post ngjarje. Biles, më kujtua tani të përmendë dhe ndoshta dhe e pyes të profesorin, që më kujtua para 3-4 vjetëve në qytetin, ose ndoshta në qimë shumë, në qytetin e Orit, pati një tërmet, nuk që ka që fuqishëm, edhe me qenë se nuk që ka që magnitude 5.1. Po, okej. Yeah, it's not so strong, you're right. Dhe me gjithse nuk që ka që sa tërmeti në Durrës, përsëri u shoqërua me post-earthquake. About 1,000 aftershocks. Rreth 1.000 pas lëkundje. Gati 1.000. Dhe, profesor, unë atëherë e kam ndjekur lajmet edhe për qytetin tuaj. Dhe nuk pati shumë dëme, sepse magnituda nuk që e lartë, kështu që intensiteti ndoshta ishte, ndoshta 5-6 intensiteti do ishte, apo nuk di sa mund këtë arritur intensiteti.
Por, qytetarët patën një panik shumë të madh dhe qytetarët e Orit nuk po guxonin të futeshin të përdornin ndërtesat. Aq sa me gjithë përpjekjet e specialistëve tuaj dhe të Pursuit people do what they don't like. Ata rezistonin shumë dhe nuk donin të hynin brenda. Kështu që me shumë vështirësi specialistët, me sa kam dëgjuar në krye institutin e inxhinierisë tërmeteve dhe sismologjisë inxhinierike, në të cilin profesor Garevski ka qenë 15 vjet drejtori atij instituti, nga kolegët e profesorit, unë e kam dëgjuar që instituti u angazhua aq fort sa ju desh të instalonte veten në qytetin e Orit me të gjitha aparaturat për të matur dhe atje në vend në pozicione të ndryshme lëkundjet edhe për të bërë trendin e shuarjes së tyre në ditë që vinin, edhe që të mund qytetarët të shihnin me sy për të bindur që të hynin, se ndryshe ishin shumë të friksuar. Nuk di sa e vërtet këto komente që unë i kam të dëgjuar nga kolegët e profesorit përgjithsisht. Një ndërhyrje lidhe me këtë që... First of all, let me say, for example, you're right, in Ohrid, the magnitude was not so high. Magnituda nuk ishte shumë e lartë, ishte 5.1, ishte e ngjashme me shumë tërmete të tjera. In Ohrid. Pati dhe 1.000 pas lëkundje në Shkup. 1 year earlier than Ohrid, similar magnitude, 0.5, Pata magnitude të ngjashme, por nuk pati shumë pas lëkundje. Here is a typical for a Këtu është tipike magnitude 6. Për një tërmet me magnitude 6. Okay, in Italy, unfortunately, we have got practically 2 main shocks. Patëm 2 lëkundje kryesore, një në gusht with magnitude me magnitude 6.1 dhe mbas 2 muajsh pati një tërmet me 6. About more than 100,000. Më shumë se 6 dhe më shumë pas lëkundje. The faults are a little bit different than here. So in Italy, they are very close to each other and the redistribution was much more prone than here. Zoti Kikino, le temi arsyeja racionale të do të thuash, tërmeti kryesor ishte me këtë lloj intensiteti, por 1000 pasgoditje më pas, çfarë ndodh strukturës në fjalë? Ajo që doja të thoya unë është, në fakt doja ta bëja më interaktive bisedën, nëse më lejoni, për arsye se ne këtu po flasim goxha shumë teknikisht dhe këtë dëshirojnë ata njerëz që ne shohim gjithë këto ditë të dëgjojnë nga ne, jo sepse ne duam t'i mbajmë me shpresë njerëzit, por ky është realiteti. Si thash, profesori ka qenë presidenti shoqatës europiane të tërmeteve me vite të tëra, përveç sa ta profesori nuk diskutohet profesor Agim Sarane me eksperiencën brillante që ka. Ajo që doja të thoya është që në këtë moment ne jemi në një trekëndsh, pra kemi 3 palë, do ta konsideroj unë, kemi tërmetin që nuk e ndalojmë dot. Kemi palën e prekur që është popullata në banesave, kemi dhe një palë tjetër e cila është shumë pak e dukshme në realitet, por që ajo palë po merret. Dhe në këtë palë unë fus qeverinë së bashku me plejadën e inxhinierëve, ndërtuesve e tjerë. Dhe u ktheva te ky moment pikërisht për t'ju përgjigjur paksa pyetjes që ju i bët profesorit që a mendoni se në Shqipëri ekziston një strukturë inxhinierike e përgatitur për tilla sfida. Sigurisht ajo që do të thoya nga eksperjenca ime rreth 30 vjeçare, duke qenë se kam mbaruar një fakultet këtu në Shqipëri, unë mendoj se po Shqipëria ka inxhinier të zot, të cilët kanë punuar në fusha të ndryshme, në projektim, studim apo edhe supervizion, dhe sigurisht duke vlerësuar ekspertët e huaj të cilët na hynë në punë këto momente për shumë gjëra, unë do të thoya që shoh një apati nga ana e qeverisë në lidhje me thithjen e gjithë kësaj energjie pozitive që ekziston, por këtu nuk dua t'ja vë vetëm fajin qeverisë, sigurisht këtu deri diku të më falin kolegët e mi, vë fajin edhe kolegëve të mi, të cilët janë të shumt në Republikën e Shqipërisë, të cilët nuk duhet vetëm të shohin nga televizori dhe të thonë që shumë mirë foli Agimi ose Sokoli ose profesori, ata kanë të drejtë, por unë do të doja që ata të merrnin frenat e profesionit vetë në dorë dhe të bëheshin goxha më aktiv duke
dalë në ndihmë të popullatës me ose pa thirrjen e qeverisë, të bashkisë e tjerë. Kjo gjë kërkohet sot. Sot Shqipëria është në gjendje të jashtëzakonshme, sepse ne themi Durrësi dhe Tirana, por në fund e fundit këtu jeton 1/3 e popullsisë shqiptare. Kështu që Shqipëria është në gjendje të jashtëzakonshme dhe në gjendje të jashtëzakonshme bëhen veprime të jashtëzakonshme. I lutem gjithë kolegëve mos presin thirrje, por të aktivizohen ashtu sikurse më falni se po dal jashtë modestisë, sikurse unë bëra me inxhinierët e mi të studios time, i dërgova thirra bashkin, i dërgova 24 orë, 48 orë punuan duke verifikuar vetë aty ku më ndalojnë miqt, komshitë e tjerë, bëj aq sa mundem. Nuk mund ta bëj as njëri, as 20 grupe, më korrigjo profesor, duhen më shumë, por njerëzit duhet të jenë realisht inxhiniera, ata që kanë eksperjenca, ata që kanë projektuar, ata që kanë zbatuar dhe ata që kanë supervizionuar. Kjo është shumë e rëndësishme në këtë moment, sepse më besoni, nga ajo që kemi parë, njerëzit presin shpresë. Kjo që japim ne është shpresë shkencore, njerëzit presin shpresë reale. Dhe plejada e inxhinierëve është një nga ekuacioni trekëndor që unë përmenda. Zot Kikino, ne në fakt jemi sërish të vjojmë të jemi në pjesën e parë të kësaj bisede. Mbetemi te ky argument që ju konsideroni shpresë. Njimi pasgoditje, çfarë shpresë duhet të ketë një qytetar që dëgjon këtë lloj shprehe nga ju? Atëherë, ajo që them është, unë vetë nuk jam ekspert sismike, i mirëfillt, ashtu sikur se ç'është profesori, dhe siç janë shumë profesorë të tjerë të huaj apo edhe shqiptarë që kemi dëgjuar kohët e fundit, dhe në fund të fundit të gjithë vinë në një deduksion logjik, i cili ka nga mbrapa deduksionin shkencor të qindra dhe mijëra viteve. Kudo ku ndodhin tërmetet të kësaj shkallë apo ose më të rënd, gjithmonë ka goditje ato që quhen aftershock ose mbas goditjes së parë që quhet shok. Me këtë absolutisht edhe unë si profesor nuk dua të bëj profetin, po them një diçka, sepse shumë veta harrojnë dhe i referojnë shtatorit 21. Kemi një parashikим sa mund zgjasin kur presupozohet që përfundon. Do ju përgjigjem për këtë, po dua t'ju them një diçka që e harrojmë, edhe inxhinierët e kanë harruar në diskutimet mes së. Mos harrojmë se tërmeti i parë nuk ndodhi në 21 shtator. Tërmeti i parë ka ndodhur në ver dhe jemi shkundur edhe në ver, nuk e mbaj mend ka qenë korrik apo gusht, po jemi shkundur dhe jemi shkundur mirë. Po nga që ndodhi dhe lëvizjet e tjera post shok nuk ishin aq mëdha, u harruai. Kështu që çdo gjë ka logjikën e vet. Në lidhje me post lëvizjet, unë do doja më mirë se profesori edhe profesora Gimi janë më... Kam një pyetje për zotin Serana, e ka ardhur nga shikuesit tanë, a vjetërsohen strukturat me kalimin e viteve, pra nëse një ndërtesë rezistoi sot, a është e sigurt pas disa vitesh për një tërmet madh? Po, pyetja është shumë me vend, edhe njihet edhe shkencërisht për t'u interpretuar, që edhe ndërtesat, si çdo, le të themi, e mirë materiale, që krijojmë edhe ne njerëzit, kanë edhe ato moshën e tyre, edhe të kesh moshë do të thotë që të ndryshosh nga viti në vit, edhe ndryshimet vijnë për arsye të ndryshme, vijnë edhe sepse materialet nuk janë të përhershme që përdoren për ndërtuar, po edhe kushtet atmosferike dhe ambientale në të cilat ato duhet të jetojnë, duhet janë në luftë me njëra tjetrën, do të thotë ka ambient agresiv, ambienti ndonjëherë është agresiv ndaj tyre. Kështu që është e vërtetë kjo, që edhe mosha i degradon dhe ne pak nga pak. Kështu që prandaj dhe herë mbas here kur është edhe nevojshme dhe kur është dhe mundësia për të përforcuar edhe për t'ju përmirësuar aftësinë mbajtëse objekteve ekzistuese, realizohen ndërhyrjet për ta bërë atë. Po nëse i kthehem pak edhe pyetjes tuaj të mëparshme, që kishte të bënte me çfarë ndodh strukturës nga pas lëkundjet, që do thotë për këto struktura që tani i kemi të dëmtuara në nivele të caktuara. E kemi thënë, veç përsëris, që një strukturë e dëmtuar nga tërmeti kryesor, dhe që ne tani ju kemi vënë shiritin e kuq apo të verdh, do të thotë që qoftë edhe nga këto ngjarje të pas lëkundjeve, ato mund të avancojnë dëmtueshmërinë e tyre. Prandaj edhe ju vjen shirita, edhe prandaj edhe bllokohen, ose siç ndonjëri duhet urgjentisht le të themi
të prishet nga vetë ne, siç edhe sot në Durrës u desh të ndërhyej në një objekt ku me sa duket edhe ishte në zonën ku ne kemi operuar të ditë, edhe me sa duket pati rezistencë nga banorët që të mos ndërhyej për të prishur ai objekt, dhe kështu që unë pata një telefonat urgjente, me që isha vetë eksperti i grupit që kishim vendosur që ky objekt duhet prishet sa më shpejt, u telefonova që të shkoja përsëri në vend atje e të bindja banorët që ta pranonin tani që ai objekt për të mos u bërë sebeb dëmesh të tjera, ndoshta edhe për më shumë se sa kishte bërë, ai duhet të prishej urgjentisht. Edhe banorët pastaj u bindën dhe ai objekt Unë lidhe me këtë do të shtoj edhe një diçka, më falë, profesor. Them se dhe njerëzit, popullata vetë duhet bëjnë më të vetëdijshëm në lidhje me çfarë po ndodh, për arsye se duam, siç po mësohemi me tërmetet, duhet mësohemi edhe me shkaqjet e tyre dhe çfarë ndodh. Për shembull, përsëri na bëri vaki sot kur ishim në Durrës në një apartament. Qarjet, rrath parë duhet kemi parasysh një gjë që është e prerë. Ka dëmtime strukturale, ka dhe dëmtime të mureve anësore ose bylme ose sekondare. Nëse qytetarët shohin që këto lloj muresh kanë rënë se ka mungesë brez betoni, nuk janë 25 etj. Kjo absolutisht nuk është problemi se do shëmbet godina, ndërsa nëse njerëzit në sytë e tyre, dhe këto ditë që flasim, shohin qarje strukturale, që do të thotë qysh nga bazamenti poshtë, platforma, membrana, kolonat, trarët dhe soletat, atëherë ata me njëherë duhet njoftojnë, nuk duhet presin ose të presin ekspertin etj. Kjo është shumë e rëndësishme, që krahas siç themi mos keni frikë, mos keni panik, të jenë edhe të kujdesshëm në alert derisa të ndodhë. Por e rëndësishme është që përsëri e marr mesatarisht, ke një 20% që jo të gjitha janë gati për të shembur. Duhet të jemi të qartë për këtë. Apo jo? Që do të thotë, duhet me urgjencë inxhinierët japin ato akte ekspertizat, aq sa munden, sepse dhe vetë akte ekspertiza, më korrigjohagi, nëse akte ekspertiza, të jemi të saktë që ka akt konstatimi dhe këto që po bën inxhinierët dhe grupet e punës janë akt konstatimi, sepse akte ekspertiza kërkon më shumë kohë, që të jemi qartë, për arsye se kërkon si shpime gjeologjike, kërkon marrjen e materialeve të mostrave, çuarjen në laboratore, parjen cilësisë betonit, cimentos që është futet, tekurit etj. Po, nëse do ta bëjmë pak interaktive, unë thash që ta bëjmë. Në kuptimin që ta kategorizojmë ashtu sikundër tani ne po shkojmë dhe po mundohemi t'i kategorizojmë. Do të thotë, le të kuptojmë që janë dy faza për të cilat nevojitet të shkojnë ekspertët, edhe për të gjykuar se çfarë dëmshmërie ka një objekt. Ajo që po bëjmë deri tani është faza e parë. Faza e dytë nuk ka filluar. Çdo të thotë, faza e parë është ajo që bëhet në kushte emergjence për të sistemuar gjykimin e shpejtë. Edhe aq sa nevojitet për të ndarë në 3 kategori, njëra që duhet të mos përdoret, sepse ka dëmtime të rënda, edhe tjetra që mund të përdoret, po mbasi të riparohen ca dëmtime, dhe ato që mund të përdoren edhe ashtu si janë. Dy kategoritë ekstreme, kategoria që mund të përdoren siç janë të thjeshta për të dalë në konkluzion, edhe del që në fazën e parë. Kategoria që duhen shembur, përsëri është e thjeshtë, dallohet edhe mbaron që në fazën e parë. Vlerësimi edhe përfundimi për to. Kategoria e mesit, kategoria me dëmtime, nevojitet të shkohet për fazë të dytë. Edhe kur të shkohet për fazë të dytë, për këtë kategori që ka dëmtime, do të dalim në konkluzione që një pjesë e tyre janë dëmtime jo strukturale dhe që do të gjendet se si do të riparohen për të rregulluar. Një pjesë e tyre mund të kenë edhe dëmtime strukturale dhe kjo do të thotë që për të gjykuar edhe për të gjetur shkakun e këtyre lloj dëmtimeve, qofshin edhe jo strukturale, qofshin edhe strukturale, nevojitet shumë ekspertizë, nevojitet më shumë kohë se sa të bësh, do më shumë kohë të bësh projekt për të gjykuar edhe për të vendosur edhe për të analizuar, e të marrë vendim pastaj për të ekzekutuar,
për një objekt që ka nevojë për ndërhyrje për forcimesh. Kështu që edhe një fjalit lutem, për sa i përket tani sasisë sa atyre që janë dëmtuar, nga që do të ndahen në dy kategori, edhe ato vetë, gjatë ekspertizës hollësishme. Sa do prishen prej tyre, ose sa prej tyre nuk duhet të përdoren asnjëherë, se duhet të prishen, dhe sa prej tyre do të kthehen në gjendjen e përdorimit tyre. Po të merremi brenda këtij grupi vetëm, përqindja e atyre që duhen prishur mund të jetë vetëm 5%. Do të thotë 95% e atyre që ne sot i shohim si shumë të dëmtuara, ato do të vihen në punë më lehtë, edhe nuk do të jetë nevoja të prishen, edhe se sa do ndërhyjet në një rast edhe në rastin tjetër, ajo do të jetë pastaj ajo që thamë, konkluzion edhe realizim projekti, mbas asaj fazës hollësishme të... E qartë, faleminderit zoti Serana, do të shkoj tek një pyetje për zotin Garevsi, ka ardhur një pyetje nga shikuesit tanë. Profesor, çfarë duhet kenë parasysh popullata, por inxhinierët në mënyrë të veçantë të një vendi sismik, sepse duket se nuk kemi të ndërgjegjshëm për këtë. Shembullin e cilit vend mund të ndjekim për ndërtesat? Okay. So let me say, as I repeat, we couldn't predict the time. Nuk mund të parashikonim kohën se kur ndodhi, por ne dim zakonisht vendet. In the world where all earthquakes are happening. One is so-called ring of fire. Pra është unaza e zjarrit në oqeanin paqësor, ku 95% e gjithë tërmetave ndodhin. Dhe faktikisht kemi në pra në prezin e dytë që fillon nga Portugalia, kalon në meze Itali, në territorin e Ballkanit, në Shqipëri, shkon pastaj në Turqi, Shqipëria, do të thoja, mbas Turqisë, është një zonë pra, Italia është kryesore dhe që është më e goditur, po Shqipëria është pak më shumë se sa Maqedonia, por sërish, misioni im, në misionin tim kur kam qenë në Turqi, tërmeti në Turqi ishte shumë me energji më të lartë, por nga misioni im në Itali, apo misioni im në malin e Zi apo Shkup, ndërtesat këtu, duke patur parasysh magnitudën, reaguan shumë mirë, duke patur parasysh totali i çdo katastrofe nuk është shmangë dot, për shembull në Japoni, ku kemi inxhinierët më të mëdhenj të botës, gjatë tërmetit kishim 10.000 të vdekur, pra impresioni im, sigurisht që do të vizitoj edhe më shumë ndërtesa të tjera, impresioni im i parë është se shumë shpesh, edhe në Maqedoninë e Veriut, po edhe këtu, njerëzit mendojnë se inxhinierët nuk ndërtojnë me cilësi të mirë ndërtesat, por ky tërmet në një farë mënyre tregoi se këto struktura ndërtesat nuk rrëzohen fort lehtë. Ne kemi disa shembuj. Pra pjesa më e madhe e ndërtesave reaguan mjaft mirë. Ishte një pyetje se çfarë do të thotë nëse këto ndërtesa nuk do të përdoren më mbas një tërmeti tjetër. Jo, unë do të thoja se të gjitha këto ndërtesa që kanë një sjellje reagim linear, ato do të ruajnë të reagojnë njësoj me tërmetet të tjera edhe në të ardhmen, pra qytetarët mund të jenë të qetë për të ardhmen, për tërmetet të ardhshme, nuk do të thotë se ndërtesat do të humbasin forcën vetëm sepse kanë përballuar një tërmet,
Jo, ato kanë reaguar në mënyrë elastike. Ju kuptova, profesor, por le të marrim shembullin e Greqisë, edhe aty bie tërmet. Greqia është një vend sismik, por ndryshe nga vendi ynë aty nuk bien në ndërtesa të larta. Mos duhet të jetë një zgjidhje pikërisht lejimi vetëm i ndërtesave me një lartësi të caktuar? No, it doesn't mean. Nuk do të thotë. Për shembull, impresioni im këtu është damaged building were building ndërtesat e dëmtuara 4, let's say, stories ishin me 4 kate apo edhe deri në 7 kate. The predominant period of this earthquake was around 0.5, 0.4 or 0.6 seconds. Pra, tërmeti zgjati me sekonda. To the resonance with this building which were told between pra ndërtesat 3 to 6 stories. Kemi ndërtesa nga 3 deri në 6 kate. Kjo nuk do të thotë se ndërtesat e larta me 20 kate do të reagojnë jo mirë se sa ndërtesat e vogla. Pra reagimi i ndërtesave varet nga sistemi mirë ndërtues, së dyti materialet e mira që janë zbatuar në ndërtesë dhe varet shumë nga kushtet e themeleve. Pra shumë ndërtesa të cilat reagojnë shumë mirë, disa të tjera dëmtohen, sepse ka të bëjë edhe me cilësinë e tokës. Në disa rajone, në disa zona, cilësia e tokës nuk është dhe që mirë për ndërtim. Për të përgjigjer pyetjes, nuk ka rëndësi nëse ndërtesa do të jetë 20 katëshe apo 3 katëshe. Nëse është sistemi i zgjedhur mirë dhe materialet janë të mira, atëherë ndërtesa do të jetë mirë e fortë. Profesor, një tërmet 30 sekondash në rajonin e Ballkanit dhe si duhet konsideruar ky tërmet me këtë kohë zgjatje nga pikpamja shkencore? You mean 30 seconds? It's very normal. It's very typical. For example, the longest earthquake tërmeti më i gjatë you can imagine it was in Alaska and it was lasting for 3 minutes. Dhe kanë zgjatur 3 minuta. So as bigger is the magnitude, sa më e lartë jetë magnituda, edhe kohëzgjatja është e madhe. The earthquake with magnitude, let's say, tërmetet me magnitudë 5 apo 5.1 deri në 3 zgjasin edhe 4 ose 5 sekonda. Micro earthquakes with magnitude 3 or 4 just they are only a couple of seconds. Zgjasin sekondë me sekonda. Just comparable is just to be expected with the magnitude 6 magnitudat e larta between 30 to 40 mund të zgjasin deri në 30 sekonda, 40 sekonda, edhe 50 sekonda. As longer is the sa më gjatë, sa më shumë të zgjasë një tërmet, sigurisht që më shumë dëme do shkaktojë, sepse shumë lëvizje i ndodhin në ndërtesës. Faleminderit profesor, dua të kaloj tek zoti Serane. Zoti Serane, ka ardhur një pyetje tjetër. Mbase ju duket e çuditshme nga pikpamja shkencore, por që gjithsesi ka në vetvete një këshëri për shikuesit. Në çfarë thellësie në tokë ndodhen këto pllaka tektonike që po krijojnë tërmete? Mirë, do të thotë, nëse ka interes për kuriozitet, se në fakt nuk është në një, si me thënë, parametri që duhet të na qetësoj ose nuk duhet të na qetësoj, thellësia. Vetëm duhet të dim që ka një specifik thellësia, që sa më thellë të jetë tërmeti, aq më largë fillon ta mundësoj efektin e tij. Kurse tërmetet që kanë thellësi jo shumë të madhe, ato e kanë shumë të madh efektin pranë qendrës së tyre, pranë epiqendrës, dhe nuk arrin të kenë efekt në distanca të mëdha. Edhe kjo ka, po të themi tani për tërmetin e ndodhur në Durrës, këto quhen tërmete jo të thella, dhe prandaj dhe efektin e kanë dhënë shumë të madh në intensitet në zonën e epiqendrës dhe nuk kanë dhënë shumë efekt në kilometra distancë si Elbasan, Fier edhe Shkodër, po themi, po janë lokalizuar vetëm në Zoti Serana, një pyetje sërish për ju. Ju lutem, jam një banor që jetoj tek Astiri. Të lutem, pyet inxhinierin. 10 kolona të pallatit kanë plasëritje horizontale. Mund të futemi për të jetuar? Faleminderit.
Është mirë që t'i drejtohen le të themi bashkisë, e cila ka organizuar grupet e punës të ekspertëve, nga që për të i dhënë një përgjigje të duhur, nevojitet më shumë informacion se sa vetëm kjo që dëgjova. Varet nga pozicioni ku është i plasaritjeve, ato mund të jetë edhe vetëm plasaritje e suvatimit të atyre kolonave. Pra mund të jetë edhe fare për mos u shqetësuar. Megjithatë, për sa kohë shohim ngjarje vizuale, është mirë të drejtohemi tek bashkia. Zoti Kikino, një pyetje në lidhje me kohëzgjatjen e tërmeteve ne folëm 30 sekonda, 7 sekonda e të tjerë. Por ajo që nuk flitet sot është pikërisht parashikimi i kohës se kur do të ndodhi tërmeti, por flitet për parashikim në një periudhe. Mund të na thoni më tepër informacion në lidhje me këtë lloj dallimi midis kohës eksakte dhe periudhës që përfshin kohën eksakte? Siç e thanë edhe profesorët, zakonisht këto lloj tërmetesh me këtë magnitudë 6, 6.5 japin pas lëkundjet për një harë kohor 2 deri në 3 muaj, edhe kjo është normale, sigurisht. Kështu që në këndvështrimin tim, në informacionin tim, kjo gjë është duke ndodhur në mënyrë të jetë normale, pra nuk shoh asnjë gjë jashtë normales, që ka ndodhur dhe ndodh çdo minutë në shumë vende të botës ose zona, rajone të botës, nga pikpamja sismike. Kështu që jemi në një normalitet, do të thoja. Ky normalitet ka një tipologji të caktuar? Tipologjia, në gjykimin tim, e di çfarë na bëri ky tërmet, ky tërmet na zbuloi të palarat. Unë kështu e gjykoj. Që do të thotë, tani, në doni propozimin tim personal, unë kam një propozim, nëse ata që kanë vesh ta dëgjojnë, po mund ta dëgjojnë, unë do të propozoja me gjithë ato që u thanë deri tashmë, unë do të sugjeroja ka ardhur koha që duhet bërë vetingu inxhinierik, në mënyrë absolute. Domethënë, në ka një diçka që shqiptarët duhet mësojnë kësaj radhe, është që ashtu sikur se bëhet vetingu në drejtësi, duhet bërë vetingu inxhinierik. Çfarë dua të them me këtë? Nëse më lejoni, se mbase po dal pak jashtë temës, po nëse më lejoni të flas për këtë temë? Po me shumë kënaqësi, interesant. Atëherë, nëse marrim një projekt, një godinë, një objekt, çfarë do të jetë, ka një cikël projekti. Projekti fillon me detyrën e projektimit, miratimin e qarqeve të caktuara, etj, hartimin e projektit, nxjerrja e lejes, leja e ndërtimit, kolaudimi, supervizioni, kolaudimi dhe pra marrja në dorëzim. Në gjithë këtë cikël, nëse duam të vëmë re dhe ta shohim të vërtetën sy, përfshihen një seri aktorësh, të cilët përfshin studiet projektuese, inxhinierët brenda strukturave të tyre, përfshin bashkitë apo KKT-ja, varet se kush i jep lejet, përfshin urbanistë, përfshin inxhinierë të llojeve të ndryshme të fushave të ndryshme. Përfshin dhe ndërtuesit, sigurisht përfshin dhe investitorë që ndoshta s'kan lidhje fare me ndërtimin, por duan të investojnë. Pra, deri në këtë moment jemi në një qarku normal të nxjerrjes së lejes së një ndërtimi dhe kështu funksionon në çdo vend botës, në Angli, në Europë, them, në Angli, në Gjermani, në Itali, kudo. Problemi në Shqipëri është sa rigoroz është secili prej atyre që vendos një firmë që nga faza e parë që unë përmenda, deri në momentin e marrjes në dorëzim. Fakti që ky tërmet na zbuloi, aq sa na zbuloi, po i qëndroi fjalës profesorit 20%, po nuk po e marrin tabu, tregon që defekte kishte. Tani, unë nuk mund të them sot dhe të përgjithsoj, sepse do një analizë shkencore në një kohë të caktuar, që X% ishin shkaku ose Y%, por ditë them një gjë, që nuk ma mendja që në çdo objekt që ra ose që ka plasaritje ose çare, ka një shkak të vetëm. Sigurisht që shkaqet shpesh edhe në plekse me njëri tjetrin. Thënë kjo, do të thotë që në fund ditës përgjegjësit mund të jenë të ndryshëm, mund të jenë të çiftëzuar, mund të jenë trefishuar, nuk e di, nuk e vej dot pikën me i. Por gjithë kjo eksperiencë, ne duhet të mësojmë nga eksperiencë, tregon që vetingu, çfarë vetingu? Çfarë nuk kuptojnë me vetingu? Shumë e thjeshtë. Strukturat posaçme, sigurisht se po bëhet vetingu në drejtësi, radhë parë duhet të kalojnë në filtër gjithë licensat. E kujdo që projekton, supervizionon etj.
Së dyti, duhet Kjo është një vërejtje për zotin Seranaj, që është zëvendës dekani i fakultetit. Shiko, ne jemi miq, jemi kolegë. Nga ty dalin pikërisht të gjithë inxhinierët. Shiko, ne jemi miq, jemi kolegë dhe unë nuk po shoh inxhinierët që nxjerr zoti Seranaj, sepse kam qenë bashkë student me të dhe i di vlerat e zotit Seranaj. Unë po flas për Republikën e Shqipërisë dhe strukturat që funksionojnë dhe që nuk po funksionojnë ashtu siç duhet edhe në këto momente që flasim, sepse kam sigurisht rezervat e mia ashtu sikur kam dhe projeksionet dhe sugjerimet e mia. Çështja tu diskutohet më gjerë se sa thjesht inxhinieri, projektuesi ose bashk studenti i kohës sime. Çështja këtu është me ata që kanë punuar dhe vazhdojnë të punojnë dhe që do punojnë në periudhën e post-tërmetit. Po më thoni që fakulteti ka ceduar? Jo fakulteti, absolutisht, ka ceduar ndërgjegja e njerëzve që punojnë në ciklin e këtij projektit, e cila është e rregulluar me ligj, por që kërkon një legjislacion totalisht, një ndërhyrje totalisht radikale në legjislacion. Për arsye, unë mund të listoj shumë arsye këtu, ndoshta nuk është vendi, nuk është rasti, por ka vende goxha që të ndërhyhet në legjislacion në mënyrë që njerëzit, ata të cilët merren me ndërtimin, nga detyra e projektimit që thash, deri në fund kundërzohet çelësat, të kenë frikë. Ai tjetri, përpara se ta ndërtoj, ose këtu kam parasysh edhe po diskutonim, gabimi fillon që kur ra tërmeti dhe u shëmb ajo godina që shohim, për shembull, unë u çudita pse kaq shpejt u mblodhen gjërat. Prit se duhet nxjerrësh ekspertizën. Normalisht ajo është një vend krimi. Apo jo, fakti që kanë vdekur të mirët njerëz është vend krimi. Duhet përcaktuar pse ra kjo. Okej, dikush thot një banor aty, po këtu ka pas një kolon, po e preu ai pronar. Po ku e diu? E di shteti, ka marr gjithë ekspertizën, e ka bërë durën që këtu fillon gabimi. Megjithatë thash, nuk jam këtu për të kritikuar kërkën, sepse nuk është momenti, bile pa dashur ta politizoj, më bën shumë përshtypje dhe jam ndier shumë keq sot që në një krah shifsha kryeministrin ton me ca investitor, me disa inxhinierë në krahun tjetër, në pot njëjtën orë, diçka më vonë, Partia Demokratike kishte thrit inxhinierët në thonjza të vet për të bërë ekspertizat e veta. Jo, nuk është momenti që ne të bëjmë politik. Është momenti që ne të bashkojmë forcat, jemi të gjithë shqiptarë dhe është momenti që realisht kushdo nga ne që jep më të mirën, urdhëro këtu vinë dhe të huaj vullnetarë, si zotëria në fjalë, po siç kanë ardhur dhe të tjerë. Duhet bashkohemi dhe të gjejmë gjuhën e përbashkët. E qartë, zoti Serana, ishte provokim apo i domosdoshëm teza e vettingut? Në fakt, mua më rëndon veshin, me them drejtën kjo fjalë, në mbase duhet të fillojmë të gjejmë në një fjalë tjetër, sepse pra dikush që të mbaj përgjegjësi për diçka. Mirë, dua të them edhe fjala nuk më shkon për shtat, pavarësisht se thelbi i zhvilluarit pastaj është shumë me vend, që do të thotë. E themi gjithmonë që ne kemi ligje të mira. Po është dhe e vërtet. Pavarësisht se çdo përmirësim më të mirë akoma e bën. Çdo rishikim i ligjit akoma më të mirë dhe e bën. Prandaj ndryshojnë ligjet. Por e kemi thënë dhe konstatojmë në çdo fushë që ne nuk kemi aftësinë apo nuk kemi dëshirën për të aplikuar ligjet ashtu si nevojitet. Edhe në fushën dhe në aktivitetin e ndërtimit, kjo gjë vjet re. Edhe nëse përmendi kolegu im i nderuar Sokol që kemi të bëjmë me investitorin si një ndër hallkat që nuk i dha shumë rëndësi. Unë do të filloj të them që edhe investitori është shumë i rëndësishëm, sepse ka investitor që din të drejtohen mirë për të realizuar investimin e tyre dhe që nuk kanë në kokë qëllim për të realizuar keq, se siç ka dhe janë shumë të nderuar plot të tillë, po ka edhe investitor që për qëllimin që kanë që të fitojnë sa më shumë, drejtohen ku të mundin për të marrë një produkt sa më të lirë kundrejt kujtdo aktori, deri edhe ndonjëherë ndërhyrje teknike pa patur fare njohuri rreth fushës së ndërtimit, dhe pastaj nëse kjo shoqërohet dhe ky investitor arrin ta gjej edhe në grupin ton të inxhinierëve projektues, një projektues me nivel jo të mjaftueshëm për të realizuar atë kategori objekti që ai do të ndërtoj, vazhdon të bëhet palë e dytë e dobët një
një inxhinier projektues i tillë, të cilën këtu unë do të jepja shumë të drejtë Sokolit, do të thosha që ne si komunitet inxhinierësh, kur akoma nuk kemi mundur të organizojmë brenda vetes, aq mirë sa të klasifikojmë sipas aftësive që ka secili, se me çfarë duhet të merret, edhe ta vetë kontrollojmë nivelin ton, nuk e kemi bërë dot aq mirë të, edhe kjo nuk do të thotë që siç juve munduat ta interpretonit që se mos Fakulteti i Inxhinierisë Ndërtimit ka ndonjë përgjegjësi në cilësinë e atyre që nxjerrin. Fakulteti i Inxhinierisë Ndërtimit nxjerr cilësi të kategorive të ndryshme për qëllime të ndryshme për tregun. Edhe një pjesë e mirë e tyre dalin inxhiniera konstruktor me njohuri shumë të mira për të realizuar projekte shumë cilësore të standardeve bashkëkohore. Dhe pastaj ka inxhinier që nuk mund ta bëjnë dot këtë, por bëjnë shumë mirë zbatimin. Ka inxhinier që nuk mund ta bëjnë mirë as zbatimin, por bëjnë shumë mirë një aktivitet tjetër të fushave të vlerësimit apo të tjera aktivitete. Kështu që nëse secili do e gjente veten sipas aftësive që ka, atëherë nuk do të ekzistonin mundësitë për të bërë gabime. Po pikërisht sepse ne marrim më shumë përgjegjësi se sa mund të bëjmë, ndodh kjo. Tani, kush është aktori? Ta bëjmë interaktive gjithmonë, se ndoshta është më interes. I qëndroj pikë për pikë saj që thot profesor Gimi, unë kam vetëm një në këtë gjë çfarë doja të thoj për sqarim më shumë, domethënë. Unë nuk kam parasysh vetëm inxhinierët, projektuesit e tjerë. Unë kam parasysh edhe një gjë. Mbase kjo që po them, dikujt mund t'i duket edhe diçka jo normale, po majmë procedurën e leje, se në fund ditës aty përplaset çdo gjë, se po morë lejen, merë ndërton dhe bashkia, ose ku të gjonë të vjen në fund farë. Qa duhet të them? Ajo që vëre, për shembull, është, për urbanistikën, ka shumë stafe në bashkira. Ka stafe, që arkitektë e tjerë. Nuk ka një strukturist të vetëm, në dijenin time, qoftë edhe në bashkinë më të madhe, qoftë e gabuar, i cili duhet ta marrë këtë projektin dhe ta shohi. Sepse është, domethënë, në fund të ditës, populli përfaqësohet nga qeveritarët, nga shteti, nga bashkia, nga stafet e tjerë. Apo jo. Dhe godina është një gjë që nuk flet. Por gjuha e godinës në aspektin ligjor të fundit është pikërisht shteti, që përfaqësohet nga këto institucione. A do ishte mirë pjesë e kësaj gjëje, se nuk po flasim vetëm godasim njerëz të faqshëm ose pa faqshëm. A do ishte mirë për shkak ndërtoheshin fill mbas këtij tërmeti, sepse ka shumë që ne duhet mësojmë. Ju i bët një pyetje profesorit, për shembull, a ishte përgatitur popullata? Jo, jo, nuk ishim. Edhe unë që flas, nuk isha totalisht i përgatitur, por edhe unë u shokova me familjen time dhe ne dolëm jashtë, dhe është normale, është njerëzore, nuk diskutohet, por çështja këtu që shtrohet është çfarë duhet bëjmë. Dhe sigurisht, kjo çfarë duhet bëjmë, përsëri sugjerimi im është që duke qenë planifikues, më pëlqen që të them diçka që ajo që ndodhi, nuk ç'bëhet më. Por, unë do të sugjeroja që në këto momente që mblidhen ndihma, shkojnë këtu, shkojnë atje, etj, unë do të sugjeroja që dikush një mendje zgjuar ose si disa mendje duhet të ulen dhe të fillojnë që në këtë moment projeksionin e çfarë do bëhet në kohë afat shkurtër, çfarë do bëhet në kohë afat mesëm dhe çfarë do bëhet në kohë afat gjatë. Pse? Për një arsye shumë thjeshtë. Kjo që po diskutojmë është emergjenca. Emergjenca po themi dhe 20 ditë, 30 ditë, janë një muaj, do kaloj. Por, dikush duhet punoj çfarë do bëjmë në afat shkurtër. Dhe në afat shkurtër ka shumë për të bërë. Midis këtyre janë ndërhyrje legjislacion, etj. Ose në afat mesëm, ose edhe në afat shkurtër, në afat gjatë. Në afat gjatë, për shembull. Sigurisht, ndërhyrjet afat gjate kërkojnë kosto të larta dhe sigurisht që nuk e përballon dot, nuk ka këllë që Shqipëria ta përballojë, por duke qenë se ne jemi pjesë e strukturave ndryshme, ne jemi një vend i cili tërmeti na i tregoi tashmë që ne nuk kemi vetëm përmbytje, pra pas kemi vetëm përmbytye, pas kemi edhe tërmete të fuqishme, nga më të fuqishmet, që do të thotë, ne pikë pari duhet kemi një agjenci të ajo që quhet disaster emergency. Sepse emergjenca kombëtare që kemi, më duket, sigurisht ata punojnë pa aq forca, aq fuqi nuk mund të përballojnë. Që do të thotë, ne jemi ndihmër, mund të vimë përmbytjet mbas mosharshim. Po vit për vit po përsëritën përmbytjet. Pra, duhet ngritur një strukturat përkatëse, dy, duhet bërë projektet përkatëse që gjërat ti minimizojmë. Duhet i lëmë brezave
Po vuajnë vetë brezave të ardhshëm, duhet i lënë një dhuratë të paktën. E qartë. Duhet kaloj ke zoti Garevski. Profesor, fol në fillim për një tsunami në Durrës. Sa mundësi ka kjo në mënyrë hipotetike që të ndodhë? It's not big threat. It's very well known that only once, maybe with much higher magnitude. Me një tërmet shumë të fort, do të ndodhte një tsunami në detin Adriatik. Pra dalgët nuk ishin më shumë se 1 metër, apo 2 metër, ndoshta para 100 vjetësh. Por të tilla dalgë janë të zakonshme, edhe kur ka ajër të fortë. Tsunamet janë tipike për në oqean. Much higher magnitude. Dhe magnitudë do të jetë shumë e lartë e tërmetit. Pra, ndoshta magnitudë 8. But here in Duhet, por këtu në Durrës, even in the region of apo në rajonin e Adriatikut, nuk ekziston si mundësi për të patur një tsunami, apo që të jetë kërcënues për qytetarët apo ndërtesat. Vetëm do të bazohemi tek fokusohemi tek pasojat e tërmetit sesa tek dalgët, sepse nuk mund të gjenerohen të tilla në detin Adriatik. Profesor, në gjykimin tuaj, banesat e shpallura të pabanueshme duhet të shemben apo të rikonstruksohen? As we said, there is a very fast assessment. Nga një vlerësim i shpejt i ndërtesave, në disa ndërtesa janë të dukshme pra në rrezik. Pra në këtë rast, praktikisht duhet konsiderohen që të shkatërrohen. Maybe I don't know how many, but nuk e di se sa do të jetë, sa ndërtesa do të jenë. Maybe 1,000. Ndoshta le të themi 1,000, domethënë. Nuk i kam parë. Need to be maybe retrofitted. But again, most of the buildings. Pjesa më e madhe e ndërtesave me sa pash. To stress only one day. Tomorrow I will have. Pra, një vizitë që ka vetëm një ditë. Nesër do të kem një pikpamje më të gjerë. Pjesa më e madhe e ndërtesave kanë dëmtime të vogla, vetëm në mure, por jo në strukturë kryesore, që është shumë e rëndësishme. Por muret nuk e dëmtojnë të gjithë strukturën. Profesor, duhet të pyes nga parashikimet që mund të bësh, kur mendon se gjithë kjo situatë mund të shkojë në vendin e dur dhe të rikthehet si më parë, pra çdo gjë të jetë harruar dhe çdo gjë të jetë restauruar? People will be never ever forget about njerëzit do ta harrojnë kur tërmetin. 12 years when 1963. Kam qenë i vogël kur tërmeti i 73-shit ndodhi dhe mbaj mend gjithçka. Se si u larguam nga ndërtesa me babain. In some way, por në një mënyrë, people will remember all the time, and now from now on, dhe nga sot inxhinierët, investitorët do të mendojnë për ndërtesa më cilësore, sepse nga sot njerëzit, gjëja parë që njerëzit do të pyesin do të jetë për cilësinë, a është i mirë ky investitor, a është i mirë ky inxhinier, sepse njerëzit duan ndërtesa të sigurta. Si që kemi dhe në tradit në Maqedoni, njerëzit kishin frikë nga tërmeti dhe mbas 5 apo 10 vjetësh tërmetet që ndodhen, pra të gjithë i mbajnë mend këto tërmete, njerëzit në Shkup gjithashtu ishin shumë të frikësuar, sepse kujtonin tërmetet e kaluara. Çdo qytetar në Shkup e kujton shumë mirë. Remarkable. Of course, that there is no damage, but here people will never ever. Pra edhe në Shqipëri njerëzit nuk do ta harrojnë kur tërmetin, por në një farë mënyre nuk është keq, është mirë, sepse
do të kujdesen për cilësinë e tërmeteve, nëse këto ndërtesa kaluan një tërmet kaq të fortë, atëherë do t'i mbjetojnë edhe tërmeteve të ngjashme. The earthquake didn't make harm to them. They can survive. Pra ata mund të mbjetojnë qindra tërmeteve të tilla pa dëme, sepse sjellja dhe reagimi i ndërtesave ishte linear. Ndryshe nga ndërtesa që patën dëme strukturore dhe që duhen shkatërruar disa ndoshta dhe mund të riparohen, por pjesa më e madhe e ndërtesave ka reaguar në mënyrë perfekte dhe qytetarët duhet të mendojnë se në të ardhmen ndërtesat e tyre do të reagojnë mjaft mirë. Profesor, nisur dhe nga shkalla e dëmeve, sa do ta vlerësonit profesionalizmin e inxhinierëve shqiptar nga 1 në 10? As I said, first of all, you have got at least 20 engineers who rreth 20 inxhinierë që kanë studiuar, kanë bërë master në institutin tim, edhe disa prej tyre janë ekspert, janë doktor shkencash në inxhinieri. Opinioni im është, edhe pse në Shkup apo këtu njerëzit kishin dyshime, sepse kisha një bum ndërtimesh, por sërish, për të qenë i sinqert, dhe në fakt unë shpreh keqardhje për familjet që humbën të afërmit e tyre, por në përgjithësi, my best impression of all of this mission when I was, and I will repeat, I was in Turkey, of the conflict was much worse than here. Cilësia e ndërtimeve në shumë vende të tjera ka qenë edhe më keq. Edhe në Itali disa nga ndërtesat me tërmetin që kalojnë me 6 reaguan më keq se në Shqipëri. Ndoshta në Shkup nuk ishte e njëjta situatë, por në Shkup tani kemi nga tërmeti i Shkupit patëm mijëra të vdekur dhe rreth 70% apo 80% e ndërtesave u shkatërruan, ndërsa këtu është e kundërta. Ndoshta 90% e ndërtesave janë okay. Ndoshta Agimi dhe Sokoli do të jenë të aftë për të gjykuar më shumë, sepse është herët. Sot është koha e ekipeve të shpëtimit, ekipi i inxhinierëve, ndoshta pas një muaji do të duhet të kontrollojnë ndërtesat me ekipe të ndryshme, ndoshta do duhen 100 inxhinierë dhe Shqipëria mund të ketë 2000 të tillë, dhe ata shumë lehtë mund të trajnohen për të analizuar një ndërtesë, për të vendosur nëse kjo ndërtesë është për të shkatërruar apo duhet të ribanohet. Pra sot është e lehtë të bëjmë fotografi për të diskutuar rast pas rasti. So again, my impression is, pra unë mendoj, përpara se të vije në Shqipëri, se gjithmonë kur shikon në televizor, sigurisht gazetarët do t'rregojnë ndërtesat e shkatruara, mbresa ime, impresioni im është se do kisha qenë shumë më keq, dhe në një farë mënyre më vjen mirë që mund të luftojmë kundër tërmeteve. Ky tërmet ishte shumë i fortë, një nga më të fortët në këtë rajon. Për të qenë një sinqert, pata një impresion, një mbres të mirë. Sigurisht është dita e parë, nesër do t'i shikoj me më shumë vëmendje, ndoshta mendimi im do ndryshoj, por në përgjithësi do të tregoj pak kujdes
me katet e para, sepse duket se këto ndërtesa që ranë, sepse kati parë ishte i butë, i dobët. Ky ishte problemi më i madh, ndonjëherë arkitektët duan më shumë hapësirë dhe një kat të parë më të lartë, dhe në këtë mënyrë ndërtesat janë më fleksible, dhe ndonjëherë ndërtesat bie një nga tërmeti, po nga mënyra se si është ndërtuar ndërtesa, ajo rrëzohet vetëm sepse nga pesha e saj. Faleminderit profesor. Po, zoti Kikino, më pas do kaloj ke zoti Sera. Po, është më shumë në sensin e planifikimit se sa në sensin e pastër teknik të pyetjeve. Ajo që doja të thoja është që në Shqipëri ka ndodhur fenomeni i migrimit, ku shumë njerëz kanë ardhur nga veriu në jug dhe kanë zbritur në zona qoftë edhe moçalore ose në këneta, siç i themi, këneta e vjetër e Durrësit e tjerë. Sigurisht ajo që tha profesori dhe që është e vërtet nga inxhinieria. Inxhinieria që ti përgjigjem çik më shumë pyetjes që ju i bët, inxhinieria ka një postulat, kur nuk të lënë balt, gjithmonë ka një zgjidhje, po çdo punë, çdo gjë vjen tek kosto në fundit. Këtë përvojë kemi mësuar edhe në Shqipëri gjithë këto vite. Çështja këtu është që radh parë të flasim për fazën e emergjencës që po kalojmë për afat mesme dhe afat shkurtër dhe afat mesme. Në fazën e emergjencës që ne po kalojmë është shumë e rëndësishme, janë shumë të rëndësishme dy elementë kryesorë që të thoja. Para fare është mirë menaxhimi i ndihmave, për arsye se ato në gjykimin tim duhet menaxhohen nga një dorë vetme, por në formën e një bordi, në bordin e cilit duhet ketë patjetër nga shoqëria civile. Nuk mund t'ia lëmë vetëm qeverisë ose edhe pa pjesëmarrjen e opozitës. Së dyti duhet kemi parasysh që në këtë moment nuk është fondi gjëja, vetëm gjëja më e rëndësishme. Absolutisht është ana inxhinierike, gjithë ato gjëra që diskutuam, gjithë ato grupe punës që duhet të aktivizohen për të diskutuar. E treta, diskutojmë të ngrem pallate. Presidenti turk thotë do ndërtoj 500, mos gabojmë, 500 apartamente, dikush tjetër thotë duhen menaxhuar nga një dorë. Çfarë do thotë kjo? Është e sigurt zona e Thumanës i njëjti vend për të ndërtuar, po apo jo? Kjo kërkon një përgjigje. Them këtë sepse nga pikpamja e urbanizimit ne kemi çaluar shumë, që do të thotë edhe kjo kërkon një menaxhim të kujdesshëm, pra disa syose mendje duhet punojnë për këtë në mënyrë që mos bëjmë gabimet që janë bërë në të shkuarën. Pra, menaxhimi i mirë i ndihmave në mënyrë transparente, ashtu sigurisht edhe përqendrimi i investimeve, qoftë duke bërë dhe një qytet të re. Do të isha më shumë dakord të bëj një qytet të re diku afër, por që është e sigurt sa aty ku është, e cila nuk na garanton. Në aspektin e afatit shkurtër, do të thoya që urgjentisht duhet hartuar një plan kontingjencë, quhet plani i kontingjencës, sikurse kanë për shembull portet për ndotjen, kur ndodh një ndotje duhet hartuar me urgjencë dhe plani i kontingjencës, që nëse ndodh prap, sigurisht jo me këtë magnitudë, por çfarë do, njerëzit të dinë kush duhet bëjë çfarë, kur etj. Po ashtu ka pastaj edhe ndryshime ligjore, siç e thash, duhen futur normat, rregullat, rregulloret e trajnimit të popullatës, të sjelljes së saj, ndoshta edhe mësimet në tekste shkollore, sepse po bëhemi vend sismik, duhen futur që fëmijët mos kalojnë. Shqetësimi më i madh tek unë është tek fëmijët, për mua është tek fëmijët, më të tremburit, sepse ne në fund ditës dalim nga shtëpia, merrem me punë kurse atyre i ngelet mendja. Dhe që mos ndodhin këto gjëra ose ti minimizojmë, duhen marrë gjithë këto masa dhe shumë masa tjera që sigurisht janë pjesë e gjës së madhe. Faleminderit. Zoti Serana, në vitet 70 ndjenin time ka ekzistuar një plan i ashtu quajtur studim sismiologjik. A është përditësuar ky studim në funksion ndërtimeve të reja pasvijuese? Në fakt do të bëjmë një korrigjim edhe për vitin, sepse në 79-ën ka ndodhur ndryshimi. Do thotë deri në vitin 1979, kur ndodhi tërmeti i Petrovac Sulqin, në Shqipëri nuk projektohej mbi bazë edhe të efektit sismik që do të duhej të reagonin strukturat. Pas atij tërmeti, si vazhdimisht një ngjarje të mëson të marrësh masa, u desh dhe u punua fort dhe u realizua kushti antisismik i parë për të u konsideruar gjatë projektimeve të strukturave ndërtimore. Pra, në 79-ën. Edhe pastaj, nga që duhet të rinovoj harta sismike, që i themi ne, që tregon rrezikun sismik në zonat caktuara të territorit,
ajo realizua në vitin 1989 edhe kushti jonë antisizmik, që themi për projektuar ndërtesat, që është dhe aktualisht në fuqi, është POAI, i vitin 1989. Edhe pyetja që në fakt për të më ngacmuar pak më shumë për të ndarur të kjo, sepse ne herën mbas here kemi shumë vite që si specialistë e përmendim që nevojitet përmirësimi i kushtit sismik të projektuarit. Siç gjithë bota bën, edhe që i përmirëson edhe shpesh edhe me një periudhë rreth çdo 5 vjet, apo edhe më shpesh ka ndonjë vend që i përmirëson. Varet nga sa e ka shkallën e zhvillimit ekonomik, sepse janë të lidhura edhe me anën të financave ato përmirësime. Kemi pasur një fat të madh në fakt, sepse kemi, siç jemi ne zonë sismike, i kemi edhe fqind me shumë aktivitet sismik, të cilët avancojnë në kodet e tyre të projektimit. Bile në këto gjithë të 20-30 vjeçar kemi pas edhe fatin që mund të adoptonim eurokodet, të cilat shpesh i përflasim me njëri tjetrin, shpesh i njohin të gjitha palët, por edhe janë punuar, biles nga grupet caktuara specialistësh, janë bërë përpjekje, ka patur dhe programe dhe projekte të ndryshme herë mbas here për të bërë adoptimin e eurokodeve në vendin tonë, por nuk janë ligjëruar akoma dhe nuk janë quar as në nivelin e 20% avancim për të realizuar. Edhe ato punime që mund të jenë bërë qofte edhe me anë të projekteve, nuk janë koordinuar as midis tyre për të nxjerrë një produkt. Edhe nëse për shembull edhe njëra nga elementet që ne quajmë aneksi i kodeve quhet hartat e zonimit sismik, të përshtatura me termineri që kanë eurokodet, të cilat shpesh edhe në këtë ngjarje mund të ishin përdorur, por nuk janë përdorur. Jemi drejt mbylljes, unë dua t'ju bëj pyetjen e fundit, kolaudimi real i objekteve ka shumë rëndësi dhe për shikuesit, ndërkohë që ka ardhur dhe një pyetje nga një shikues i cili po na ndjek në këtë moment dhe thotë jetoj në Hamallaj, është tërhequr deti 10 metra nga bregu. Çfarë do të thotë kjo? Në mënyrë të përmbledhur dhe ta përmbyllim. Në lidhje me tërheqjen e detit, unë nuk mund të them dot ndonjë gjë, përveç se të themi shoqëri që u tërheq, sepse mirë na bën. Dhe ndodhi një fenomen që shohim gjithë këto dëme dhe nëse na vjen dhe një e mirë që është tërheqja e detit, le ta quajmë të mirat, sepse nuk është problem fare ajo, pse është tërhequr deti. Në fakt, se këto fenomene të këtyre lëvizjeve tektonike shkaktojnë edhe çarje të tokës, shkaktojnë edhe lëvizje të tokës, kështu që kur shkaktojnë lëvizje të ujit, tregojnë që ka ndryshuar niveli i tokës, që ka ikur dhe deti më mbrapa. Dhe kështu që po e mbyll me aq sepse nuk është për të shqetësuar. Kurse për sa i përket pyetjes tjetër që kishte të bënte me kolaudimin, mund të ndalesha duke thënë që nëse se isha në vazhdim, po le të themi u zgjata dhe nuk doja ta vazhdoja kur Sokoli më ndërhyri që parë, kur po filloja të përmendja aktorët dhe ndalova te projektuesi, aktori i radhës është zbatuesi dhe pastaj ai shoqërohet edhe me supervizorin, edhe në fund fare është kolaudimi. Siç thash që mund të ketë qedim në zbatimin e ligjshmërive në secilin hallk, edhe tek supervizori ka jo gjithmonë zbatim rigoroz të ligjshmërive të tij. Juve ndjet ndonjë lëkundje që jeni duke? Kam përshtypjen se ishte një lëkundje, por duhet ta konfirmojmë. Shumë mirë nëse ishte, se nuk ka asgjë të keqe. Janë pikërisht një ndër ato 1000 të tjera që jemi duke pritur, kështu që s'ka pse të shqetësohemi, apo jo profesor? Kjo mund të jetë një ndër ato 1000 dhe teorinë dhe praktikën së bashku sot. Urdhë? U zhvillua dhe teoria dhe praktika. Po pse jo? You become more sensitive than me. Because I didn't feel, but I realized that you... Unë nuk e ndjeva tërmetin, por kuptova se ju e keni ndjerë, kështu. Jo, nuk e kam merak, kështu që unë do të vazhdoj të flasë. Po, me shumë kënaqësi, por jemi në momentet e fundit. Për kohën tjetër gjë, po jo prej lëkundjes. Mirë. Edhe që do të thotë, nëse unë do të merresha pak më gjatë, me kush duhet kishte më shumë rëndësi në të tërë këta aktorë, unë mendoj supervizori. Si më thënë Hallka që ligjshmërinë ka të plot, por
zbatimin për ta realizuar ligjshmërinë e ka më dobët në të gjithë aktorët është supervizori. Edhe kështu që duhet të rregullohet që nëse një supervizor kapet që nuk e kryen mirë apo ligjshmëria duhet përmirësuar që ai ta kryejë mirë këtë proces, duhet rregulluar ajo. Dhe pastaj kolaudatori në fakt nuk bën asgjë, ka fjalën e madhe, po kolaudatori edhe me ligjshmëri nuk është se bën ndonjë gjë më shumë se sa grumbullon letra. Edhe plotëson një dosje për të u kryer edhe një proces që quhet u kolaudua dhe duhet tani objekti të shfrytëzohet. Kështu që për këtë pikë unë nuk do të doja të flisja më gjatë, me që koha po mëron. Nëse përfunduat, kalojmë tek fjala e fundit për zotin Kikino. Unë dua të them që në këto ditë të vështira që po kalojmë, duke falendëruar miqtë tanë shqiptarë dhe të huaj, cilët po strahojnë atë lloj popullate, atë pjesë popullates e cila është e tronditur nga ky tërmet, do thoya përsëri që duhet të bashkojmë fuqitë bashkë dhe lutesha politikës të paktën këto ditë na linte luksin, na rri pak larg dhe të flasin specialistët më shumë, të bashkohen specialistët më shumë dhe të japin të nxjerrin një produkt politikës e cila duhet marrë vendimet më tej. Faleminderit. Profesor, fjala juaj e fundit në përfundim të programit. Okay, let's do hope. Le të shpresojmë. And I'm hoping that it was a biggest shock. Ai që kaluam ishte tërmeti kryesor, pra lëkundja kryesore, dhe që pas lëkundjet will be settled down. Do të qetësohen. And in a few months, dhe për pak muaj, people will be slowly forgot this event. Do ta harrojnë atë. As I said, they will never ever who are witness of this event, they will never ever forget. Patën një eksperiencë të tillë nuk do ta harrojnë kurrë. Por në një farë mënyrë, le të themi, kjo është mirë sepse do të transferojnë tek brezat e ardhshëm eksperiencën e tyre. Do të jenë më të vetëdijshëm. Dhe inxhinierët, arkitektët, investitorët do të fokusohen më shumë. Dhe jam I sigurt që nga sot mund të them që jam I kënaqur me cilësinë e ndërtesave dhe shpresoj që inxhinierët do të tregojnë që të ndërtojnë më me kujdes. A mundet të lutem? Mbase nuk e kuptova që kisha për fjalën e fundit atë, kështu që të lutem, me qenë se edhe nuk u prek, edhe nuk u trajtua. Kemi në fakt shumë pika pa I diskutuar, po për njerën që le të themi nuk ka të bëjë me të shkuarën, por për nesër që do shkojmë përsëri në grupe pune për të punuar. Edhe që do të thotë, dua të them që nevojitet që të ketë një koordinim të informacioneve të ekspertëve që kanë punuar deri tani. Koordinimi I informacioneve duhet patjetër të vendoset, sepse kemi vënë re atje që në këto ditë në të njëjtën objekt, në të njëjtën zonë I kanë shkuar 2 grupe, 3 grupe deri në 4 grupe ekspertësh, jo vetëm 2 apo 3 herë grupet shqiptare, po mund të ketë shkuar edhe një herë grupi francez, edhe një herë grupi grek në të njëjtat objekte. Ndërkohë që akoma nuk kanë shkuar në objektet e tjera. Edhe kjo do të thotë që të gjithë shkojnë për të unifikuar qëndrimin e tyre apo jo, ata që shkojnë bëjnë detyrën, bëjnë punën, nuk dinë që atje kanë shkuar dhe të tjerë, mbase se kanë marrë informacionin që atje kanë shkuar dhe të tjerë dhe për të dhënë atë kontributin e tyre, shkojnë pikërisht atje ku gjejnë terrenin që ka më shumë dëme. Edhe sepse edhe ata mendojnë që atje duhet shkojnë. Ajo që po thotë inxhinieri me pak fjalë është në këto momente duhet të përdor pikërisht filozofia e ekonomisë shkallës, që do thotë burimet janë të kufizuara, ato që ke të brendshme dhe të huaj duhet ti mirë menaxhosh që të arrish rezultatet. Dhe meqense e mora fjalën inxhinier, diçka do doja me kënaqësi ta theksoja. Jo, mund të vazhdosh pra vetëm një diçka të fundit, pastaj mund ta ajo që do thoja është që ne shqiptarët kemi memorie të shkurtër. Ndodhi tërmeti 21 shtatorit, gjithë u bëm optimist dhe ja ku ndodhi tjetër. S'duhet të harrojmë. Nuk e mbarova sepse dua vërtet të vjetë shumë rëndësi kësaj. Se e themi, po këtej hyn të del. Do të thotë nevojitet që të ngremi grupin e punës, por në fakt në kushtet e teknologjisë,
në kushtet e teknologjisë, mbajnë vetëm shënime në letra, edhe i arshivojnë ato letra dhe përpunimi i tyre edhe në mënyrën se si bëhet vetëm me letra është i vështirë. Që do thotë nuk kemi futur akoma dot një website ku të gjithë palët e interesuara të shohin në kohë reale se në cilin objekt ka shkuar ekspertiza dhe cilin konkluzion kanë nxjerrë për atë objekt dhe ta shohë edhe qytetari në kohë reale, ta shohë dhe grupi i ekspertëve të radhës në kohë reale kur shkon atje dhe thotë ky objekt që nga vlerësuar dhe të gjejë objektin tjetër, sepse edhe në celular mund ta shohim. Edhe pse jo, që të mos shkojmë për qef ose për të bërë një koordinim i informacioni midis specialistëve, po, mund të shkojmë, nëse ka dyshime se duhet shkuar për të përmirësuar informacioni apo konkluzionin nxjerr. Po jo të shkojmë sepse ka akoma vende të tjera të pashkelura për të parë. Kështu që unë mendoj dhe në fakt po dua ta them pse jo, për ta paraprirë se në grupin tonë, në eksperienca që nxorëm, kemi tentuar që këtë punë ta bëjmë drejt një qëllimi për ta informatizuar, edhe ndoshta nesër ne edhe konkludojmë edhe mund edhe ta prezantojmë nëse do të dalë suksesshme, edhe pastaj edhe me përmirësime që mund na vinë nga sugjerimet, ta bëjmë fakt edhe ta përdorim për ta bërë analizën e saktë edhe grumbullimin e informacioneve dhe trajtimin në kohë reale të çdo grupi ekspertësh edhe qytetarë. Zoti Serrana, të falenderoj për gjithë diskursin dhe mendimet që ndat me shikuesit. Falenderimi veçantë për zotin Kikino dhe për zotin Karevski dhe një herë faleminderit. Thank you very much. Faleminderit ju. Zonja dhe zotrin, përfundon këtu kjo bisedë, do të shkojmë në publicitet.